Ishte një fjalim i gjatë nga Keir Starmer në kopshtin e trëndafilave të Downing Street, por me gjithat i fjalimi dhe pyetje përgjigjeve edhe për bandën muzikore Oasis, një moment ra në sy. Ka një buxhet që vjen në tetor dhe ai buxhet do të jetë i dhimbshëm, paralajmëroi kryeministri britanik. Është rrallë që një kryeministër të flasë kaq hapur për shqetësimet mbi të ardhurat dhe gropën fiskale, për të cilën fajsoi qeverim paraardhëse konservatore. Megjithatë, deklarata e tij sugjeron se do të ketë një rritje të dukshme të ardhurave në buxhet, ose e thënë në gjuhën e thjeshtë, një rritje të taksave. Qeveria laboriste thotë se duhet të rris nivelin e të ardhurave të grumbulluara për të mbushur gropën prej 22 miliard poundësh në buxhet, të lënë nga qeveria e Rishi Sunak. Starmer përjashtoi rritjen e tatimit mbi të ardhurat, sigurime dhe taksën mbi vlerën e shtuar. Ai nuk dha më shumë detaje, por ekspertët sugjerojnë se taksat e reja mund të prezantohen për pronën dhe taksa shtesë për korporata dhe bizneset e mëdha.